znajdzie dwie błędy, gdzie ci? A ci ka dziąć? Co bogicia? Dziąć? Me noi ci on dziąć sej ko kej cukol olpe ost. Cukol kon olpe. Si pas mendi me te mendoj që është vajz. Unë po mendoj që kam u kon qik. Na kem shef mu kon dziąć, veç ma mërmenja si kam u kon qik. Vaj më bëzë rafon në vonem të menu që vajz. Onë, dëshira është me të qenë i fëmi shëndosh, dhe linë edhe po, tashma si e kemi organizu ta, festa e ka bo. Besoj që djallë është. Mendoj që është qik. Për menimin të më djallë. Edhe qashtu dhe kom e qenë. Djallë është. Ka zusha me në jona? Ma në ndërkëm po djallë, ama po mendej që ka më konë qik. Isha Allah dele ndra. Së përdi, bobë. Thank you.